Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Aleksia Peleshi para disa ditësh u rikthye në Instagram duke bërë bujë me mbishkrimin Complicated. Kjo morë si konfirmim se lidhja e saj me Romeon është e komplikuar, por ditë më pas u zbulua se dysha nuk ndjekin me njëri tjetrin në rrjetet sociale, dhe kjo shtoi dyshimet për një krizë të thellë ose ndarje mes tyre. Largimi i saj nga rrjetet sociale kishte ndodhur pas intervistës kur foli për romancën me Romeon, ndërsa ky i fundit nuk e ka konfirmuar as folur kurrë deri sot për të. E në valen e këtyre thashëthemeve, Aleksia ka përfunduar në spital. Aleksia duket të ketë pasur probleme shëndetësore dhe është shtruar në spital nga ku ka publikuar vetë pamjet. Nuk dihet me saktësi se çfarë ka ndodhur me Aleksian. Ndryshe Romeo ditë më parë ishte i panishëm në shtëpinë të famshme në Shqipëri ku befasoi donatën e banorët dhe shprehu publikisht pëlqimin për Benjadën.